Gerade gesehen. Du warst hier da? Hier ja, da muss ich vielleicht mal vielleicht drin. So wird die Tieplatten spielen. Na, mit Kies, der kleinen Durchgang. Am den Dö, am Tod, am Tod. Mit Pandonia, Trikater, der Noten. Was ist das? Ντερίμεται μία, όνια μου ζένε τούφα, περντούσε τζις μόνια μου νου με στιμιουστή με κέρ, που ισό να συγκουστή με κόη, σε έχω με πω. Εδώ τρόβο έδωσε, να το τμία τπάχ με γουάστο, φανίντε. Rolet e Zenel Tufës, të luajtura me aktorët më të mëdhenj të kohës, janë të shumta. Rreth 60 vite i ka bërë njerëzit të qeshin të kalojnë kohë të bukura me ato që i ka dhënë publikut. Kudo va njështër? A më ndrejshë po që atë telefona shka i ka për? Jini? Hajtari! Oh, hajtar! Hajtar, vetë pak. Hajtar, no kërë... Moment. A o jodë me qika të mirë, që shini, ajdi mirë. Të këtavë në përgjith, më ka bo barnatorja si fura bukës. A ti në gjithë... Qa dolja, dolja më ju po ju, a bimi hopat e mija. Hopat e mija, bimi. Që? Jënë shumë qika të mirë, jënë punëtore të mirë, me dhe vërtit. Edhe jënë shumë popullore. Apo të japim pa bore këto bore? Ja, qatë kje që e kanë që bore të një lupi. Ja. A, gjallë dhe nëllësa, jëmë kështi 20 euro më në lopi. 20? Më se mosh. Lej që të. Ani, lej më se një mori. Ani. E, falim. Falim, dhe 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 mirë. Apo në i kofë atë të zinaj? Ha? Apo në i kofë, sër? Në i kofë? Kofë, në budoj. Pjotë më re kofë, kisa të tush, kënë tush, kënë tush kofë. A shku ma të zërën? Po, shkujt. A të falim i ndërës, pra? Shkru një pira që zërën. Shkru një që ato është. Shkru një, shkru një. Vi unë i pakuj. E falot. E, që ashtë të. E. A që zërën, apo më tregon? Që shoni dite jo tja e zakonqme? Pa i... Qa më të thonë, unë e kom një farë... Shku me... Me rrëmullohë kema, si dalë, dalë në shopping. Edhe në fërmë i zërëj ato, që ka me marë, dalë shoj në shpi, para dhejë kërë shkjo. Ma në i hinë shpi, vëjë aty, ma zërë kemë rrëmë i dalë prapë, që i shako. Zakonisht, jemi marë vesh me familja aty, që harëgjin e drejkës për nesër me bli një ditë për para. Dhe me thëmë, dalim ma zreke, edhe i blimë që kena një blimë, shtu që për më nxezë me që burë dhe në. I kom të hekë në ato, të kanotët e mija. Që kjo është njëta jame. Më në tërë njëja jame, që kjo është. Shtu, arë jame. Aj, puna pensioneri, që kom e bërë, që kom e bërë. Në moshë të re, ju fut aktrimit dhe përvojat e ndodhit për 6 dekada janë të ndryshme. Faleminderit si po do më më këthi, sa vjetë, po të regoj. Kam qenë në plasë 5 shorës fillore, kur më patë në thirë, këta Radio Prishtina, se vë ka qenë, një emision, ka qenë emisioni për të i për thmi. Aty a këmë njësë, ndikon 11-12 gjeshën kërë, që a qenë. Ato, masë ne këmë banu, kemi banu, mënoj që në familje normal, ku është bloku i pasë, i parë, masë gjimnozit, si gjimnozit tonë. Aty, në atë ku, thuja gati kretë aktorët e teatrit. Komtarët, ashtë teatrit komtarë, atër ka qenë popullorë. Ka i nërë. Në thretë një ditë kë indjeri, aktori e regjisori i famshëm, Kosovari, Joni, Muharrem Qena. Dhe të bëjt i zuhë, e ka qenë
bekri ka qenë njeri, shumë i madhë. Pa e shumë, u qa të lujë diska. Dhe ka e qa përden. Në në të shumë është. Pa e me të, janë një që përkirë, që më ne e mitojë se ato ka jenë. Që në tha, nesër, jo, mas nesër, ma në të atër, atë në të atër. Oggi un io me economist economist commercialist un è comprato un film in tema si si fornisus io io si fornisus commercialist mi dicevo edhe u pata shkput pa këtin. A para soj, unë e këm lutë edhe në për të atër, shtu të fmive, me ato Shaban Gashin e ndjerë, Shaban Domin, ata kreqen të ashtë ndjerë. Ma të një me Gjimil Raniqin, me Gjimil Raniqin, shumë do sene i kimi bo. A i ka qenë edhe ato dhe i qonë. E, që më pyte ti, Ta shokë kemi me rasti me letëse me këta, jemi shoqnu shumë. Ata kanë fillu maherët. Maherët me qëto të reshi për shesi me qëto sene. Po, unë isha në punë, shumë shumë. A në episode dhe po të reshi për shesi, ku morë pjesë me. A në se të kujtojt ajo, i kanë ato me Boston. Kër hi me vijën Boston, unë e lujat, që shi thujnë. A jeni ju i kësaj mahalë? Po. Dëgjoni, unë jam nga higjinoteknika. Shumica e këtyre aktorve të mëdhenj nuk jetojnë më, por Zënel Tufa i bartë me vete në kujtimet e ti. Lihin e merë një që ti paradirë, për login e kapni e gjunin të naunë. Po, qartë? Asë nuk menoni për higjien personal. Asë nuk menon një hishë për një higjien, asë nuk menon një që mundet mu përhapë ndo një epidemije e më na pikë. Po, qarëto? Më rafet të mirë, po pajtohësh me mu, po këtë tjerëve kur përja u njëhim këto probleme me gurë për në gjujtë. Po, qarëto? Po mirë për e burë t'ja din që tërsen me thona vishë, po, qarëto tërsh? Po, qarëto? Qarëto të këtu? Ha? A të ndonë mos me dënë në rrugën, të ndonë, hin venga! Po, valla, që ashtu është? Në me revolucionit e mje ku atë Italia. I kom dikun, a kretë kaseta, a programi jemi, a programi huj, dikun, me një skesh që e këm lujt, e këm kasetën, i kom përmi 250 kaseta, në shpi i këm rrët 180. Ato qera t'jo e këm dhonë, që ma kanë këthy, jo si këm marë me këmë ma si e këthy, Nisë po thëmë, unë e me arti do të vishë, unë e me pini kofe, ta të rojë këtë ku i këmë ato kasetat e mija që. Rolli, ato kaseta jeme ma e dorsën ka qenë me aktorët e teatrit, me Gjeva Qenën. Ajë njeri ka qenë njeri shumë i ma. Gjevati, Lezja, Ademi Kullovci, që me këto Mahmutovicën, Qipovic, Mahalla, jonë e shumë e shumë tjera me ta. Ma ne me Leqin këm lutë me Rasimin. Ma shumë një kohë këm lutë edhe me Gjurafetin, Gjurafete Gashin, e në gjera, rajo e njerë. Këtë më nuk kam lutë njerë. Oshë një humorizi. Kërës muve që të kërë bërë operacion, pikancierit, kërës ta e normën po. Kaj, ta dyqin në hanë më të gjërë, për në përë njësë.